Mirëmëngjesi sërish të gjithëve. Mirëmëngjesi nga ne të tre, tre musketierët. Kemi edhe Dardajanin, po e ka zënë gjumi se s'ka fletje gjithë natën. Gjim fjallin për borën, do më dhe për nejse. Tani do shkojmë pa unë burkon në... Në Turqi, ku në prejt Albina Sani një yllë në ngjitje në playlistat, në top chartet në Turqi, në muzik. Mua më ngjan shumë e dikë, po nuk po e gjej dot që dje. Albin, mirëmëngjes. O, me bjordin e Big Brother. Mirë se vjen, bëft mirë kafja një herë. Si e zgjuar ende? Faleminderit. Jo, faktikisht jam zgjuar kryshnorën 7 edhe tash po e pi kafën e parë, ditës kur po e pim bashkë. Hajde me fund pra, me fund. Albina, ajo është kafe sepse e shoh tasin goxhat të madh, domethënë. Po, këtu në Turqi pim goxhat të madhe kafe të mëngjes, prandaj nuk e pim si espresso në Shqipëri. I hidhni dhe drithra me siguri dhe. Ah, jo, jo. Pse ka mbaruar kafja turke në Turqi? Jo, nuk kam baruar, por në mëngjes zakonisht nuk e pim kafe në turke. Nesër nanës një tas të madhë dhe ta mbaj zgjuar deri për vitri. Albin, këngët e tua kanë arritur, janë klasifikuar në top 10, në top chart, në Spotify, në Apple Music, pse gjithë kësë sukses? Faktikisht ka zgjatur goxha kohë, do me thënë që të hynë në këto lista dhe në këto charte, sepse ishte pak e vështirë për mua si një huaj në një shtetë të huaj, do me thënë që të... si ta themun, që ta gjeja vetëm në muzikën turke, ama avash avash kam filluar edhe unë që njerëzit do me thënë të fillojnë të më njohin, edhe hyrja në këtëre listave më kanë ndihmuar shumë gjëra. Po, si përfundoi Albina Sani në Turqi? Faktikisht, puna që bën mamaja dhe baba im, na ka bërë neve që të udhëtojmë goxha, do me thënë ata të dy janë diplomat, dhe tani punojnë në konsulatën e Shqipërisë në Stamboll. Faktikisht, kemi jetuar më përpara edhe në Ankara, që ka qenë prapë në Turqi, është prapë në Turqi, do me thënë, është kryeqytetit Turqisë. Kemi ardhur këtu në vitin 2008, dhe qysh nga e vit, do me thënë, kemi jetuar në Turqi. Të gjitha këngët e tua, pak të shumicën që unë kam dëgjuar, janë në gjuhën turke. Ke ndonjë këngë në Shqip? Në Shqip, jo. Për fat të keq, akoma jo. Po pse jo, mo Albin? Po pse po, mo Sibora? Po pse jo, mo, për shëmbull, ka pa të një siklari, mund të bënd të Shqip, pik një dritat. E ti vindo që e janë shpi. Se ti di dhe turqisht? Po. Sevda, Pengjere... Po, Albin, mund të kështë bërë dhe Shqipë këtë këngë, për shumë, apo kështë e më te për sukses në gjuën turke, Fikni dritat. Fikni dritat, do më thënë, qëfar historie ka kjo këngë, qëfar subjekti, ka një histori dashurie, zemër mi fike lampat, një gjë? Faktikisht, nuk ka një tekst dashurie, nuk kam shkruajtur shumë tekst romantik, do më thënë, sepse këtu në Turqi, zakonisht, gjitha tekstet si mund tjetë edhe në Shqipëri ose dhe si në Amerikë, gjitha tekstet jam për romans. Ama unë përpikje më shumë që të prekem të problemet që kam njerëzit ditë për ditë, do me thënë. Edhe e fikë në dritat është faktë... Po. Të gjitha tekstet dhe këngë vetua janë shkruar nga ti. Jo, për një sekundë që ka shumë interesante. Dhe kjo fikë në dritat nuk është një këngë dashurie, po më thua. Po, nuk është një këngë dashurie. Po, qëfar teksti ka? Për kuj ti dedikohet? Faktikisht, nuk i dedikohet asë njëri, është tjesh një pjesë e jetës time që kam jetuar para disa vjetëve, do me thënë. Edhe fikë në drita që është faktikisht, si mund të themi, si moto, do me thënë, që i thotë njërzve, që ju lutem pushoni, do me thënë. Fikë në drita dhe lutem bolë më nuk do të gjojë më, do me thënë. Është një nga këngët e klasifikuara më mirë, përfshirë këtu edhe Hershey së këldëm, e kam sa? Hershey së këldëm, po. Po kjo për shfarë fletë, nga se e lodhur ti? Dhe të ketë një loj bezdje, një loj së këldje. Po, faktikisht Hershey së këldëm, ashtu si që keni kuptuar dhe ju, do me thënë fletë për, do me thënë, për, si ta themun, jo, ne nuk e kuptuam, ne i hymë në Google, Albin. E googluam me pak fjallë dhe kuptuam që përkthej u lodha nga gjithë shka. Ka që i rriti dhe u lodha nga gjithë shka, mërë qunë. Po, ama faktikisht së këldik, e kemi edhe ne në gjuhën Shqipe, nga ka ngellur. Kemi, po. Si e kemi ne? Së këldik, së këldik. A, më hypi njësi së këldik. Po, pra, nga së këldik, normalisht. Albin, ka ardhë momenti
që Sibora të të bëjë një pyetje çarmatosëse. Atëherë Albin, merr gjithë kohën e duhur për qëndro, po përgjigjen e duam të sakt, të shkurtër dhe pa lajle lule. Jo, dhe me shifër direkt. Po, kënga jote është e para në Apple Music dhe Pop Chart Turkey 2020. Tani, kur shkon në Top Chart, kryeson listat, përkthehet në lek kjo, apo? Dhe më thënë, sa e rogën në shpytja? Në Turki nuk kemi shumë të ardhura nga platformat digitale, sepse këtu janë taksat shumë të larta dhe fitimet që bëhen në bazë të klikimeve janë shumë shumë të ulur se sa ato që mund fitohen për shembull në Europë ose në Amerikë. Ke nisur me koncertet, si ka qenë ky vit? Gogja mirë, kam bërë deri tani dy koncerte, tani në tetor do shkoj në një mini turne në Turqi. Në një tetor jam në Kipro, edhe në 28 tetor do e përfundoj turneun në një qytet që quhet Bursa, që faktikisht është një nga qytetet që ka më shumë shqiptarë. Po në Shqipëri, sa ke fare në listë, bësh ndonjë koncert? Jo, akoma jo, akoma sepse nuk kam shkuar të këngë shqip fare, domethënë. Nuk asnjë nuk jam përpjekur dot sepse për mua është shumë e vështirë që të shkoj midis gjuhëve, domethënë, sepse tash sa u mësova duke shkuar në turqisht, tash ka problem, ëh, se të gjithë shqiptarët kanë filluar dinë ndonjë fjalë turqisht, lidhjen e bëj. Po. Albin, në momentin që bën prezantimin tënd në fillim të emisionit, Romina tha që je gati një tarkan, po je kështu me origjinë shqiptare. Nga pa me jashtë nuk qenë ke fare si tarkani, po fare. Unë të sugjeroj, duke qenë se unë kam shije, modë dhe stilime, sugjeroj, po kjo është muhabet tjetër, të lësh mustaqe, pse jo? Jo. Që është kjo idiotësi, gjithua, jo. Ishte kjo ide, ti e shumë marrësh nga stili. Më lërë të qojë deri në fund imaginatën time me Albinin. Të lësh mustaqe dhe do kesh një parafrim në pamjen e jashtme, ndoshta me personazhin kryesor që luan Ezelin, ai simpatiku. Si ka i yllin. Mos ngjan pak me Conor Maynard. Është një djalë që bën covera. Po është bjond. Po, ma kanë thënë goxha. Pra, ja, i gjeta. Kjo ishte më mirë se mustaqja kishte kjo. Jo, më gjeni më mirë, domethënë gjithë ky djalë. Faleminderit, Albin, faleminderit. Tani, me gjëra fjala, ti je beqar. Është i vogël më tani. 24 vjeç pas. 24 vjeç është tamam. Atëre, unë them që mos lërë mustaqe si bora. Është dhe beqar. Unë them ti gjojmë çik zëri. Po, mustaqet. O, po, t'na këndoj pak. Një refren. Që, kemë të klikuara. Zile vetë. Okej. Ha, që e danë s'këllë mund të këndojmë, po, normal, me kafe në dorë, do këndojmë. Kjo, kafe e zhjede e ote, mund t'kishe zhjede qaj, dhe më thëmë. Jo, vetëm kafe pëjmë këndojmë. Qaj, këllë ka filluar në bëjtë dëmë, a e shumë e pinë sa që do, kemi filluar, e kemi ndruar ke kafe. Jepi! Okay. Her şeyden sıkıldım, en çok da kendimden dağıldım. Belki de bu yüzden sesine kapıldım. Hatamı bilemem, asla da göremem, kimseye söylemem. Her şeyden sıkıldım. Fantastik. Atë një pjallë nuk kuptuam, për bravo. Albin Asani, me mesa sho ti eksploron muzikën e letë, muzikën pop, rock. Një stili veçantë. Ka pasion aktivizuar në grupe rocku, po. E pra, e pash, dhe edhe është shumë interesante edhe në gjuhën turke. Duhet të apranojmë. Turojmë sukseset pa fund, me. Lartë të më lartë. Dhe sukseset më të më dhaja se ta Berenerë. Shumë faleminderit dhe për rastin që më dhatë, do më thënë këtë meja pjesë. Ju faleminderit ti që pranove dhe që uqove që në pikë sabaut, sa ti e sa është ora? A këtu është, jo, këtu jemi një orë për parë, këtu është i përmë. A, që ka në regë. Sabaut. Po, sabaut. Mirë, Albin, të urej shumë sukseset, falja nga shpia, ki e parasysh që nuk duhet lesh mustak, dhe tani që thej që edhe single, i ziu ti qdo heqesh, por kjo është çështje tjetër. Instagrami vu. Miru pafshim i dashur. Gjithë të mirat, suksese. Dhe, mbasë... Shumë falim derit, miru pafshim.